Presidenti Ukrainës Volodymyr Zelensky ka nisur një fushat aktive që pas kthimit nga Washingtoni për të promovuar planin e tij të paqes prej 10 pikash. Edhe presidenti amerikan Joe Biden është dakord me një samit global të paqes bazuar në këtë plan. Zelensky së pari njoftoi formulën e tij të paqes në një samit të G20-s në nëntor. Plani parashikon një dokument të nënshkruar nga palët e përfshira për përfundimin e luftës, garanci për parandalimin e përshkallëzimit të konfliktit, si dhe ndërtimi i arkitekturës së sigurisë në hapësirën euroatlantike, duke përfshirë garancitë për Ukrainën. Një pikë është për rivendosjen e sigurisë rreth termocentralit më të madh bërthamor në Evropë, Zaporozhje në Ukrainë, që tani është i pushtuar nga Rusia. Plani vijon me sigurinë ushqimore, duke përfshirë mbrojtjen dhe sigurimin e eksporteve të grurit të Ukrainës në vendet më të varfra të botës. Siguria energjetike është një pikë tjetër, me fokus kufizimet e çmimeve për burimet energjetike ruse, si dhe ndihmën për ndërtimin e Ukrainës. Lirimi i gjithë të burgosurve dhe të dëbuarve, përfshirë të burgosurit e luftës dhe fëmijët të dëbuar në Rusi, si dhe rivendosja e integritetit territorial të Ukrainës, tërheqja e trupave ruse dhe rivendosja e kufive shtetëror të Ukrainës me Rusin, janë disa pika të tjera. Edhe pse lideri i Kremlinit Vladimir Putin ka folur për negociata dhe garanci sigurie për Rusin, Moska ka hedhur poshtë propozimin e paqes të Zelenskit dhe përsëriti të martën se nuk do të heqë dorë nga asnjë territor që ka marrë me forcë, që është rreth 1/5 e Ukrainës. Zelenski ndërkohë ka ndërmarrë një fushat diplomatike, duke ja paraqitur planin e tij presidentin amerikan Biden, presidentit francez Macron dhe kryeministrit indian Modi, vendi i të cilit ka marrë presidencën e G20-s.